Ju përshëndes të gjithëve shikues të nderuar të Diplomaticus. Zëri i Amerikës ka shoqëruar shqiptarët prej shumë vitesh, bëhen rreth 75 vite që Zëri i Amerikës përmes televizionit dhe radios është prezent tek publiku shqiptar në periudha të vështira për shqiptarët, siç ka qenë regjimi komunist, apo dhe ndryshimi i sistemit, ardhja e demokracisë, apo dhe viti 97. Pikërisht për këtë tema kam sot të ftuar zonjën Amanda Bennet, është drejtoresh e përgjithshme e Zërit të Amerikës. Zëri i Amerikës ka një bashkëpunim të gjatë me News 24. Zonja Bennet, faleminderit. Ju faleminderit për ftesën. Si po ju duket Shqipëria? Është hera juaj e parë këtu apo jo? Është hera ime e parë këtu në Shqipëri, por edhe në të gjithë rajonin. Po më pëlqen shumë. Është një surprizë e madhe, sepse keni një vend të bukur. Zonja Bennet, ju keni bërë një turne siç edhe e përmendët gjatë këtyre 5 ditëve. Sot ndodheni në Shqipëri, një vend që sipas disa raporteve të ndryshme është pjesërisht i lirë sa i përket lirisë së shtypit. Sa e rëndësishme është liria e shtypit për një vend si Shqipëria që dëshiron të zhvillojë demokracinë e saj? Unë besoj fort dhe i kam kushtuar karrierën time ide se nuk mund të keni demokraci pa një shtyp të lirë, sepse duhet të keni lirinë e shprehjes, duhet të keni diçka për t'u thënë njerëzve se çfarë po ndodh në të vërtetë, dhe jo të besoni atë që dëshiron njëra palë apo tjetra. Pra unë mendoj se është e rëndësishme për Shqipërinë, siç është e rëndësishme edhe për çdo vend tjetër në botë. Gjatë vizitës tuaj në Ballkan keni takuar lider të ndryshëm në vendet përkatëse ku keni qenë. Keni krijuar ndonjë përshtypje mbi politikën dhe politikanët shqiptar? Mendoj se një nga gjërat ku jemi fokusuar është roli i Zërit të Amerikës për të ndihmuar në informimin e vendit, dhe në takimet e mia me liderët politik, ata janë treguar shumë të sjellshëm, ku kemi biseduar për historinë e gjatë që kemi së bashku dhe se sa i rëndësishëm ka qenë Zëri i Amerikës në historinë e Shqipërisë, dhe këtë kam dëgjuar shumë nga liderët tuaj politik. Sa i rëndësishëm është ndërveprimi i qeverisë me mediat, për shumë gazetarë është vërtet e vështirë që të marrësh informacion nga institucione qeveritare, shpesh përballen me arrogancë dhe pengesa gjithashtu. Ekzistojnë dy lloj marrëdhëniesh me qeverinë. Njëra është kur qeveria të del si pengesë në raportimin tuaj, dhe Zëri i Amerikës ka një strukturë shumë interesante, sepse të gjithë paratë tona, 100% të fondeve për Zërin e Amerikës, vinë nga qeveria amerikane, por jemi komplet të pavarur. Ata nuk na tregojnë ne se çfarë duhet të bëjmë, nuk i redaktojnë apo ndryshojnë kronikat tona. Ne përpiqemi të japim një pikpamje të balancuar të gjithë palëve, dhe sa i përket marrjes së informacionit nga qeveria, mendoj se është në veçanti e vështirë këtu, por nuk besoj se ka ndonjë vend në botë ku kjo të jetë lehtë. Ajo që u them gazetarëve është se ju merrni aq liri sa është edhe pritshmëria juaj. Në Shtetet e Bashkuara ka ligje shumë të mira, por ne si gazetar duhet të luftojmë fort për të marrë informacion që më pas t'ua transmetojmë njerëzve. E kuptoj. Zonja Bennet, Zëri i Amerikës në gjuhën shqipe gjithmonë ka ofruar informacion të pahandshëm sa i përket politikës në këtë vend. Cila do të ishte këshilla juaj për mediat shqiptare që ta ndjekin këtë shembull dhe madje edhe të përballemi me ato pengesa që dalin në rrugë nga njerëzit e veshur me pushtet? Dua të theksoj diçka. Është shumë e vështirë dhe mendoj se ka shumë pengesa, por nuk mund të prisni që të jetë lehtë, që të marrësh informacion të paanshëm. Kërkon më shumë punë se sa të marrësh informacion të njëanshëm. Që të marrësh informacion të paanshëm, duhet të bësh më shumë telefonata, të analizosh më shumë të dhëna dhe të mendosh më gjatë mbi një çështje të caktuar. Por një nga gjërat që është në kontrollin tuaj është mënyra se si e bëni punën. Pengesat që ju dalin përpara nuk janë gjithmonë në kontrollin tuaj, por mënyra si e bëni punën tuaj dhe çfarë standardesh i vendosni vetes. Kjo është në kontrollin tuaj. Si drejtoreshe Zërit të Amerikës, a jeni përballur ndonjëherë me pakënaqësi nga figurat publike pas disa raportimeve apo intervistave pikante? Unë kam pasur thuajse një karrierë 40 vjeçare në media, ku pjesa më e madhe është shpenzuar në media private, dhe më duhet të them se nuk ka pasur asnjë punë pa pakënaqësi nga njerëzit, nga figurat të komunitetit, nga zyrtar qeveritar, nga lidera fetar. Gjithmonë ka raste kur përballesh me kundërshtime. Si trajtoni këto raste? I dëgjoj në mënyrë të sjellshme. Nëse ata thonë diçka që ka bazë, edhe nëse e thonë me zemërim, por nëse kemi bërë ndonjë gabim,
i kërkoni falje dhe e korrigjoni. Nuk ka problem, por nëse ata thonë diçka të pabazë, i dëgjoni, i falenderoni dhe u tregoni se nuk mund të ndryshoni atë informacion pasi ju keni të drejtë. Cili është ndikimi i zërit të Amerikës te publiku shqiptar? A keni informacion për këtë? Kam dëgjuar kaq shumë histori të mrekullueshme që shkojnë më thellë në historinë e Shqipërisë. Për shembull, drejtori i divizionit të zërit të Amerikës në gjuhën shqipe, që është zoti Elez Biberaj, ka qenë një gazetar shumë i njohur. Dhe nga do ku kam shkuar, kam dëgjuar se sa i rëndësishëm ka qenë zëri i tij për popullin këtu, dhe mendoj se vazhdon të jetë i tillë. Sepse kur njerëzit ishin të rrethuar nga lajmet dhe informacionet për të cilat dyshonin ose e dinin që ishin të pavërteta, ata besonin te lajmet që transmetonte zëri i Amerikës. Ka pasur disa informacione pak vite më parë, më duket se në vitin 2014, se seksioni shqip i zërit të Amerikës do të mbyllej. Kjo nuk ka ndodhur, por a ekziston ende një rrezik i tillë? Mendoj se në të gjithë botën ekzistonte ideja se lufta e ftohtë kishte përfunduar dhe se nuk nevojiteshin më gjërat që përdornim gjatë asaj periudhe, dhe ndoshta ka informacione dhe lajme që nuk nevojiten më. Dhe mendoj se gjatë këtyre viteve të fundit, njerëzit kanë ndryshuar mendim, dhe për shkak të kësaj, mendoj se njerëzit janë më të interesuar për ta ndjekur dhe mbështetur zërin e Amerikës në Shqip, si të seksionet e tjera të rajonit. The Albania service as well as other ones in this region. Sot lajmet e vërteta po ngatorohen me lajmet e rreme, veçanërisht me daljen e medjave sociale. Si i identifikoni këto lajme të rreme përpara se t'i përcjellni tek publiku? Nxorët në pa problemin që ka termi lajm i rrem, sepse nëse është i rrem, atëherë nuk është lajm. Unë nuk pres që informacionet e dala nga zëri i Amerikës të jenë të rreme. Unë pres që ato të bazohen mbi fakte. Unë pres që të jetë produkti një raportimi të mirë. Mendoj se ka probleme të shumta në popullat, për shkak të lajmeve që gjejnë në internet dhe që i kalojnë lart e poshtë. Por kjo nuk është puna e një gazetari, sepse puna e një gazetari është që të kontrollojë mirë, le të themi, një status në Twitter. Gazetari duhet të analizojë nëse ai status është i vërtet, nëse ka fakte dhe nëse vërtet është thënë diçka e tillë nga një person i caktuar. Dhe duhen parë disa burime gjithashtu. Padyshim, duhen parë disa burime. Kjo është puna jonë. Pra unë nuk pres që të dalin lajme të rreme nga gazetarët e mi. Ju a bëra këtë pyetje sepse sipas disa sondazheve edhe mediat kryesore mainstream i publikojnë lajmet e rreme. Ka pasur raste edhe në CNN. Sërish është problemi me termin lajm i rrem, sepse lajmi i rrem nuk ka shumë muaj që ka dalë. Njerëzit flisnin për lajmin e rrem duke ju referuar lajmeve që janë të trilluara dhe që nuk janë të bazuara në fakte. Por shumë shpejt njerëzit nisën të përdornin termin për lajme që nuk u pëlqenin, lajme që nuk i vlerësonin ose lajme që nuk mbështetinin pikpamjen time. Kur njerëzit përfshihen në sondazhe me pyetësor të tillë, si a transmeton media lajme të rreme, me siguri ata do të thonë se mediat po publikojnë lajme që nuk i pëlqejnë dhe patjetër duhet të jenë të rreme. Prandaj duhet pasur shumë kujdes kur përdoret ai term. Zonja Bennet, cilat janë disa nga sfidat me të cilat përballet media sot? Është e qartë se në të gjithë botën sot ka një sfidë të madhe për modelin e biznesit financiar. Gazetat në të gjithë botën po përballen me këto sfida në përpjekje për të gjetur mënyra të reja për të mbështetur gazetarinë që ne bëjmë. Nëse shikon raportet për mbikëqyrjen e mediave në botë, shikon se presioni dhe kërcënimet ndaj gazetarëve, duke përfshirë presionin politik apo edhe fizik, po rrithen në të gjithë botën. Pra ekziston një klim shumë e vështirë për të gjithë. Gazetaria investigative është një fushë që nuk është eksploruar sa duhet në Shqipëri. Janë të pak gazetarët të cilët e bëjnë këtë lloj gazetarie. Ju si e shikoni këtë? Tek zëri i Amerikës, ajo që përpiqem t'u them njerëzve është se gazetaria investigative nuk është diçka magjike. Kjo lloj gazetarie është shumë e mirë, e praktikuar në nivelet më të larta, në përpjekje për të gjetur informacionet më të vështira, në përpjekje për ta vërtetuar ato informacion sa më mirë, dhe unë nuk kërkoj gazetarëve që të bëhen të aftë në gazetarinë investigative, dhe kjo rrit të gjithë standardet tuaja. Në këtë mënyrë, kur njerëzit mësojnë që të bëjnë një gazetari shumë cilësore investiguese, më shumë njerëz bëhen të aftë që të bëjnë raporte të tilla.
Ju keni qenë një gazetare investigative dhe jeni fituese e çmimit Pulitzer. A ka qenë një sfidë për ju kjo lloj fushe? Puna e një gazetari investigativ është e vështirë, por njëkohësisht është shumë emocionuese dhe nxitëse. Të kesh një ekip njerëzish, të cilët që të gjithë do të dalin për të bërë diçka shumë të vështirë, për të zbuluar informacion që është i lehtë për të siguruar dhe me siguri informacion që do të ndikojë në përmirësimin e jetës së njerëzve, atëherë kjo e bën këtë lloj gazetarie më shumë emocionuese se sa të vështirë. Zonja Bennet ka shumë informacione sot për ndikimin rus në sfera të ndryshme të jetës, madje edhe në zgjedhjet amerikane. Çfarë mendoni për ndikimin rus në media? Unë mendoj se po shikojmë ndikim negativ nga shumë vende të botës mbi median, ku njerëzit po përpiqen të publikojnë informacion që nuk është i saktë. Dhe jo vetëm kaq, por për t'i përzier gjërat në atë mënyrë, sa njerëzit të mos thonë më nëse ky informacion është i vërtet apo i rrem, por të thonë se e vërteta nuk ekziston, se nuk mund të besosh më asgjë. Prandaj them gjithmonë se është përgjegjësia e medias për të mbrojtur idenë se e vërteta ekziston dhe është diçka që ne mund ta gjejmë. Pra jeni e vetëdijshme për ndikimin rus në media. Në shumë vende ka ndikime të tilla negative, në vende të ndryshme të botës. Sot kemi median sociale përballë asaj tradicionale. Nëse do të zgjidhnit mes tyre, cilën do të preferonit? Është një pyetje e vështirë. Nuk jam e sigurt nëse mund të them njërin ose tjetrën, sepse ato janë mjete. Media e shkruar është një mjet për të dërguar informacion te njerëzit. Media sociale është për të dërguar informacion te njerëzit. Media e shkruar ishte më e ngadalt, por më e thelluar, por ka diçka shumë emocionuese dhe të shpejtë te media sociale. Mendoj se të dyja mund të mësojnë nga njëra tjetra. Mendoj se diçka nga media e shkruar u bë pak e ngadalt dhe e përgjumur, ndërsa media sociale është më e shpejtë nga ç'duhet, duke mos përdorur vlera tradicionale që kanë të bëjnë me verifikimin e një lajmi. Pra mendoj se të dyja mund të mësojnë nga njëra tjetra dhe të dyja janë mjete të vlefshme. Media sotme po vrapon pas lajmit të shpejt. Në medien e sotme shohim presionin për ta publikuar lajmin të parët, apo e dëmton kjo cilësinë e raportimit? Nëse publikimi i lajmit i pari dhe në mënyrë të shpejtë do të thotë të braktisësh cilësinë dhe verifikimin, sigurisht që dëmtohet besueshmëria. E kemi parë këtë në disa raste, ku media në të gjithë botën kanë publikuar lajme të caktuara dhe më pas janë detyruar të dalin dhe të thonë se e kishin gabim. Mendoj se organizatat më të përgjegjshme të lajmeve u thon gazetarëve që lajmin e duan shpejt, por gjithashtu e duan të saktë. Nëse dëgjoni gjëra për të cilat nuk keni informacion, por ky informacion duhet të publikohet për shembull në rastin e një tërmeti të fuqishëm për të cilin nuk keni lajm të konfirmuar në mënyrë të pavarur, duhet të tregoni shumë kujdes, sepse nuk mund të thoni se kjo është e vërtet pa qenë i sigurt. Mos e publikoni lajmin shpejt nëse nuk jeni të sigurt dhe nuk e keni të konfirmuar. Si gazetare, cilat janë ato fusha që ju keni më për zemër? Të gjithë si gazetar mendojmë si ta bëjmë shoqërinë ku jetojmë më të mirë, duke u dhënë njerëzve më shumë jete për t'i ndihmuar ata që të marrin vendimet e tyre. Kjo është diçka shumë e fuqishme për mua. Mendoj se kjo është arsyeja pse ne shkojmë në punë çdo ditë. Cilat janë disa nga projektet e Zërit të Amerikës në gjuhën shqipe? Projektet për të ardhmen janë të vështira për të thënë, sepse po i punojmë, por në të kaluarën kemi trajtuar problemin e ekstremizmit në Shqipëri, si dhe kemi pasur një projekt mbi mënyrën e reformimit të sistemit të drejtësisë, që mendoj se është një çështje madhore këtu. Ne kemi ekzaminuar këtë proces, nëse ka pasur progres ose jo. Cili është opinioni juaj mbi këtë çështje? Unë si gazetare nuk mund të kem një opinion nëse është diçka e mirë ose e keqe, por mund t'ju them ato që kemi zbuluar dhe ato që kanë treguar raportet tona. Pra ka një dallim të madh në këtë aspekt. Por mendët gjithashtu edhe çështjen e ekstremizmit në Shqipëri. Si e shikoni atë? Ne shikojmë këtë problem thuajse në të gjitha vendet e botës.
Dhe Shqipëria është në një vend të posaçëm dhe në kryqëzim të disa influencave. Dhe problemi i ekstremizmit të dhunshëm nga burime të ndryshme është shumë i mundshëm këtu, por siç mund ta shikoni, as Londra, Parisi, Italia apo Shtetet e Bashkuara nuk janë të imunizuar. Është një problem për të gjithë. Zonja Bennet, shumë faleminderit për intervistën. Faleminderit shumë, e vlerësoj. Thank you. Shikuesëruar, një falenderoj për vëmendjen. Bashkëshimi javën tjetër, vijoni të na shkruani mendimet tuaja në faqen tonë në Facebook, emisioni transmetohet edhe në YouTube. Bashkë mirëpafshim.